Për shëndetje në zënës, unë jam Leo Trimkika, më simë dhënë si lëndë të sëkimis. Në orë të kaluara kemi folur për qëmyrin dhe naftën, kurse sot do të vazhdojmë me gazin natyror. Pra në zënës, gazin natyror është një burim i karborantit i përbër kryesis nga metani. Pra, a është gjetur shpesh që, shpesh që lidet me gazet të tjera, si oksigeni, hidrogeni e tjera. Gazin natyror është plotësisht i pan gjyrë, pa formë, dhe pa erë në formën e tij më të pastër. Komponenti kryesor i gazit natyror është metani, pra përfaqësuesi i parë i alkanëve nxënës, përmbajtja të cilit sillet deri në pramë në, në 95%. Gazi natyror përdoret si lëndë djegëse dhe si lënd e par për sintezat organike. Pra në figurin e duke e par gazin natyror, cilin e përdorëm njëtë një përdyshme, si përshemë në amvisri. Pra gazet përgjithsi natyrori janë produkte që janë formuar me zbërthimin e materjeve të gjalla, të vdekura, bime dhe organizma pra. Gazet natyrori si pas përbërjes dalohen dërsa kjo varet prej vend zvullimeve, mënyrës e eksploatimit nga toka e tjerë. Pra kryesisht ato janë komponimit të alkanev të gazta me zbatimin e sulfidrikut, azotit, dioksit karbonit dhe ujtë pra në në figur, jeni duke e par formimin e gazit në si ka ndodhën në gjatë një periudet të gjatë kohore, pra është formuar me shpërbërin e mbetje organike të bimve dhe të shtazës, si shpeshin e në figurin e parë, pas taj cilat janë depozitu në fund të dejtë dhe mbulua me shtres të lymit, shtres të lymit, pra si shpeshin e në figurin e dytës, si ka ndodhër, uh, depozitimin fund të dejtëve, pra, i depo projekt këtyre beti organike të bimëve dhe të shtazve, ku pas taj, temperatura dhe shtypja lartë, pa pranin e oksigenis dhe veprimi i mikroorganizmë, e ndihmuan pra procesin e shëndrimit të mbeti organike në gaz natyror, pa si që përshinë në figurën e tret, ku përveç gazit natyror, pa si që dimë është formuar me, me kanë të këti procesin gjashëm edhe nafta. Pra, në aplikimi i lëndeve të gazë ta në industri, të tuk e përshirë gazë nga të rorë, është i madhë, por kjo është përshkak të përparsive në krasi me lëndët djekëse të ngurta. Pra, si shpeshinë në figurë, basyre figurë, kemi paracitur përparsit e gazë nga të rorë. Pra, në disa përparsit gazë nga të rorë, është pra transporti i lesë, si shpeshinë në figurë, prodhëjmë prodh, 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 pak ose as pak të tëmë, dhe nuk pra nuk lën hi. Pastaj nuk janë të shtreta, që është një prej përparësive në krasim me lëndë tjera, dizën let dhe kam flak të pandërprir. Gjithashtu, pra, mund të thiu një përparësi tjera në zënës janë se gazrat let bartë në larkësi të mla pa humbje, plotësisht mund të përzien me arin, pra si që thamë dhe letë, dizen, letë dhe shpejt, pra në digjen. Dzecia pra në zëns e prodhimeve nga digja, do më thonë, gazrat e të mosra mund të përdorën për nëzhehjen para prake të vetë gazit dhe talit sekundar. Gjithashtu për parësi tjetër e në zënë se nuk lem pra në beturina, pra dajnë si përfaqe që në janë të pastra. Për parësi tjetër e se nxeja me gaz shpejt mund të dërprehet dhe shpejt mund të fillojë, pra e dini se që përdor në jetën e përgjithshme në shtëpia tona, pra këto janë përparësit, përparësit tjetër është se flaka mund të rregullohet lehtë që të reduktohet ose oksidohet. Pra, nëse siç po shihni, përparësit e gazit natyror janë të mëdha. Për parësi tjetër në është se gjithashtu gazin naturor nuk e ndot mjedisin, krasi me lëndet e tjera për shemë nga qëmyri. Pra, ndotja mjedisin me sasi dioksid karboni dhe gazra tjera shumë e vogën krasi me digin e lëndet tjekës e tjera. Pra, sot, gazin naturor është duke gjithër përdori më të malë për shkak të ndotjes, pra për shkak të më dhe zëndotjes mjedisit dhe krasi më pra me qymyrin që është një prej ndosjeve kryesore të ajrit. Gazi natyror përdoret gjerësisht në industrinë kimike si lëndë parë. Gjithashtu përdoret si lëndjekse për ngrohjen e shtëpive, karburant për vetura, termocentrale e Gazi natyror është karburanti më i pastër fosil, Pra gazi natyror ka për të forta e të dukshme, krasuar me burimet të tjera energetike si qymyri dhe nafta. Dzenës në figurë kemi paracitur në rasin e parë se si përdoret gazi natyror në termocentrale për prodhimin e, e prodhimin e rrimes elektrike, pra si që procedurën e përfitimit pra të energjisë elektrike. Gjithashtu, pra si që thamë, përdore të silën si pra si karborant për vetura. Pra, si shpesheni, përdorimi i gazi natyror është shumë i madhë në jetën e përdeqme. Pra, në zënës, ka që për këtë njësi, për dety shtëpije, keni këto dy detyra. Si është formuar gazi natyror, pra me përshkruhe, me tuaja, si ka ndodhur gjatë periudhës kohore të gjatë, si si është formuar gazi natyror, se si, si ka ndodhur shpërbërja mbetje organike të bimve, se si, si janë depozituar ato në fund, fund të detit, pas taj në temperatura dhe në shtypjet lartë ashtë ka ndodhur, dhe me fjallë të uja përshkroni përfitimin pra si është formuar gjatë për i udhav gazin atëror, pra e dim se gjashëm si kur edhe nafta dhe qëmyrë është formuar dhe gazin natyror. Dhe detyra nëmër 2 është të nëmroni përparsit, pra përparsit e gazin natyror në relacion me qëmyrin dhe naftën, pra në orët e kaluara kemi mësuar për qëmyrin dhe naftën, kurse sot mësuam për gazin natyror dhe i bëni dalimet, pra edhe gjeni përparsit e gazin natyror në relacion pra me qëmyrin dhe naftën. Ju falimderit për vëmendjen në zënës të dashur, kjo ishte edhe njësia e fundit saj për ketë kapitullit lëndet djekse, pra sot mësuam për gazin natyror dhe uroj ta keni kuptuar njësimë simore dhe deri në takim në radhës ju dëshiraj shëndet.